Emri hem i vërtet është Musa, hel e toke hadithu Musa. You know, follow me on the gram, Nudietta with two A's at the end. Në fillim kam një njoftim transeshëm të shërbimit publik që unë duhet bërë. Unë nuk jam këshilltari juaj, nuk jam as doktor dhe popi juaj, as nuk kam kërkuar të kenë fond prej interesimit tuaj. Gjithë shka në këtë video dokumentar është vetëm për qëllime informative, edukative, arkëpuese, për të ardhur deri te e vërteta. S'kam që fare të merrem. Gjithë shka që paraqes në dokumentaret e mija. S'kam që fare të merrem. Në fund dhe referencë e kam Kur'anin. S'kam që fare të merrem. Asgjë tjetër. S'kam që fare të merrem. Me këtë hyrje dhe sharim të jashtëzakonshëm dua të them mirë se vini në kanalin e Thimos, apo i thimit, apo i timit. Thimos, apo i thimit, apo i timit. Thimos, apo i thimit, apo i timit. Tim Shkupit, unë jam Musa Lamallari dhe ju përshëndes të gjithë juve që ndjekni kanalin tim dhe përhapni informacionet që për herë të parë i paraqitën publikut shqiptar. Ky se ka emrin Tim Shkupi, ky ka emër dhe mbi emër. Emri hem i vërtet është Musa Hel e Toke Hadithu Musa. Pse ky njeri ka ik emrit dhe mbi emrit të ti? Emri hem i vërtet është Musa. Pse i ka ik? Sepse emri i ti dhe mbi emri i ti ka një histori të zezë. Hel e toke hadithu Musa. Tim Shkupit, unë jam Musa Lamallari dhe ju përshëndes të gjithë juve që ndjekni kanalin tim dhe përhapni informacionet që për herë të parë i paraqitën publikut shqiptar. S'kam që fare të merrem, s'kam që fare të merrem, s'kam që fare të merrem, s'kam që fare të merrem. Por një gjë mos e harroni. Abonimi juaj në kanalin tim, pëlqimi ose jo i këtij dokumentari, komenti juaj nuk ju kushton juve asgjë, por rrit algoritmin që ky kanal të arrij vetë ti u të shqiptarët që kanë interesim në lidhje me këto tema. Tani vazhdo. Si lëviz Dexhali. Thot, ai do të ketë një gomar në të cilin lëviz. Gjërsia mes dy veshëve të gomarit është 40 kutë. Nuk i nështrohet ati për kashë vetëm se ky gomarë. Vinë këto komentatorët, këta cilët duan çdo gjë ta shpjegojnë shkencërisht dhe të duket e përtypshme dhe thonë ka për qëllim avionin. Pra Dexhali do të ketë avion personal, charter, me cilin lëviz. Nuk ka nevoj teksti të dalësh nga kuptimi ti i parë. Po të ishte e me charter personal, shumë kanë charter personal, pra nuk është një çudi e madhe. Jo më jo, kjo është sprova e ti. As një kafsh tjetër përveç se gomar, dhe ky gomar ka këto cilësi. Mendimi i kiti për Tim Shkupin. Nuk mund ketë patriotizëm në emër dhe më fanë mbi kurrizin e feve dhe besimeve. Këta janë jo tifoza kuqezi, po këta janë tifoza faqezi. Kur të dridhet toka? Tha kur të dridhet toka me dridhjet një pasnjëshme. Pse ti hoqë? Nuk i përgjigjesh dyshimeve që ngjall Tim Shkupi. Zoti po mi pranon thirrjet.
Sa pare ka pagu gazetarën Prishtin Tim Shkupi mi bë pyetje mallashevcetit. A ju kujtohet kur ju kum thonë one se te xhamia me të kalasi kam 10 njerëz që i bojnë pyetje? Edhe unë jam shumë pishmën që po flas që po e trajtoj, por nga që për Zotin e madh shumë pyetje më kanë ardhur. Edhe unë jam shumë pishmën që po flas që po e trajtoj, por nga që për Zotin e madh shumë pyetje më kanë ardhur. Edhe unë jam shumë pishmën që po flas që po e trajtoj, por nga që për Zotin e madh shumë pyetje më kanë ardhur. A ju kujtohet? Tim Shkupi ju ka thonë se te xhamia Ahmet Kalas që i bojnë pyetje hoxhës nderum. I kam 10 vetë prej xhamis mrena që m'jopin informata. Si Lëviz Dëxhali, thot a i do t'ket një gomar në të cilin Lëviz. Gjersia mes dy veshve të gomarit është 20 kut. Nuk i nështrohet ati prej kashë vetëm se ky gomar. Përshëndetje, sot është e shton ditë pushimi për imamin e shqiptarëve Tim Shkupin. Vetëm një informim i shkurt, që thashtu të tjetë edhe në YouTube pastaj. Sonte do të keni rastin ta disni dokumentarin me disa përgjigjet shkurta, si përgjigjet imami i shqiptarëve Hoxhës Xhamisë Kafajës në Tiranë, Ahmet Kalajës. Është një rukje që ja baj për mes rrymës elektrike dhe rrjetit online Molla Altinit. Dhe në këtë paraqitje gjithashtu baj thirrje te zoti i shqiptarëve që Molla Altinit pendohet dhe të kërkoj falje sa më shpejt. Sa ma shpet kërkoj folje për të gjitha ofendimet që i ka bo, jo për mua, po që ua ka bo ofendimin tifozave kuqeze, ofendimin shqiptorve, dhe ofendimin që i ka bo kundër titullit imami i shqiptorve Tim Shkupi. Këtë titull nuk e kom zedhë, unë këtë titull ma kam vonë shqiptartë, dhe mu po më vjen mirë dhe këm pranu me qef dhe jam gjendje me vdek për këtë titull. Kështë që Ahmet Kalajës nuk i ka me dherë tjetër sa ma port kërkoj falje, ta pranoj realitetin e ri, nuk po tham ta pranoj fejnë shqiptarve, sa jo është musliman, po ta pranoj realitetin se shqiptarët kanë imam dhe imami tyre është Tim Shkupi, e besojnë Kuranin, e besojnë Zotin një, e besojnë edhe librat, edhe librin që ka zbrit para Kuranit, dhe më thonë e besojnë krijuesin e gjithësisë që është një, ai që na kalon, Ilahin. Pra, në ndesh një sonte në orën 20, me fakte, me argumente, kjo pra më kam e shku një qupë pas 3 orëve me po, se si deportoj në neuronet e Ahmet Kalajës. Ahmet Kalajës është mirë më kërku folje, jo mu, po shqiptarve, tifozave ku që zi, me pastru fjallorin, une nuk i përzina në besim Ahmet Kalajës, ku do me besu, une di që e beson, se dëgjalli ti ka marrë me gomor, hiper në gomor, dhe letë besoje, është të drejtë e ti, por jo nëse bani pyetja për menet në Kuran kjo pun, jo. Normal ato nëzjerën vetëm me një pikë, kënë se besim është diçka i fshehtë. Nëse besim është i fshehtë, pse hoxhallart përzihen në lirit dhe privacinë e njerëzve. Ju disa atje në Kosovë, që ende nuk i keni qorta disa gjëra, që ende rrasisht apo aksidentalisht thuani, se s'ko aksidentalisht asgjë, që jeni musliman, sëherë që thuani që jeni musliman, ju jeni turqë të vegjel. Dhe unë nuk du të kemë pun me njerës që janë tjetërsuar në diska tjetër për Shqiptarisë. Janë 4 fusha shumë të rëndësishme në jetën e njeriut që Zoti, krijuesi i gjithësisë, ua ka dhënë gjellëve. E para është siguria.
Siguria në Kur'an është me fjallën iman, imani. E dyta është liria. Liria. E treta është fusha që quhet e drejta. E drejta. Për të bëdit shka për tjetuar. Dhe e katërta është levizja. Qëto katër fusha ne kemi bë kompromis pse kemi qenë të marë, kemi qenë pavedije. Te e parja, te siguria. Ne sigurin nuk e kemi lidh drejt për drejt me Zotin, me Elohin, me Zotin e juaj, po kemi marë ndërmjeca. Dhe ato ndërmjeca, të ata që quen musliman janë hoxalartë. Kurse ndërmjeca të hoxalarve nuk janë dietarët e tyne, shkollat e tyne, sektet e tyne. Kjo është kompromisi i parë të ajo që ka është iman, siguri. Dalme të fusha e di që është shumë e rëndësishme, që shumica nuk i kushtojnë rëndësi kësoj, që ka të baj me lirin. Ne kemi lejuar deshke politikan, deshke kryetor shtetit, deshke kryeministër më na prek privatsin klerikët, në këtë rast hoxalarët. A disa keqës më ta prejkë dikush privacin, kur të prejkët privacia, prejkët liria jote, është diçka e pa imaginushme, asë kun nuk e ki, asë në Kur'an, asë në dhjatën e vjetër, asë në dhjatën e re, që dikush ka mundës, ka të drejten, më fut në privacin tone dhe më ta prejkë lirin. Kurse si që dini, klerikët, në këtë rast hoxalarët, qoftë prej frenjët, qoftë hoxalarët, prekin privatsin tonë në momentin kër dalmi në dynjo, na pakzojnë. Para me ndo më të pakzu hoxha apo prifte, është gabimi maj madhë, gabimi më kati maj madhë që i bëhet në jetën tonë në mënyrë të pavedeshme. E para, të musliman të vazhdojnë këj pakzim, kër bohëmi synet, kër na i prejsi në eve djemve, gjithashtu e kemi me klerik. Gjithashtu fejesën e kemi me hoxalor, me klerik. Gjithashtu kur në ashtin dhondër, dhondër, në shumë vende ende e thirmi hoxën me bo doa për dhondrin dhe nusën. Dhe gjithashtu në shkën jeta me hoxalor dhe në fund, hoxat të ashti gishtin bëth, të lonë dhe të qonë dhe të mlonë me dhaj. Dhe me thonë, a përshini se shka i kimi bë vetit në mënyrë pavedishme. Kjo është fusha e ditë, kur dikush të prejkë privatsin, edhe unë i respektoj hoxalartë, se këtë të drejtë, ne oa kimi dhonë aty në vetë, dhe ata janë aty, mëna të regu edhe për qimet në dërsjetla, që shdohët mi preja. Këni qorë dhe ju, s'po flasë me banalizu ma shumë këtë muhabetë. E kuptu të fushën e dytë liria dhe privatsia. Kur kun besonin Zotin nuk e gjithë, asë në Kur'an, asë në dhjotën e vjetër, asë në dhjotën e re, që dikush mundët më të përzi në privatsin tënde. Dolmi te e treta. E drejta. Shka është e drejta? E drejta për tjetuar, e drejta për natyrshmëri. Ajeti 30, të surja 30, po dhe shumë ajeti tjera flasim për natyrshmëri. Ajeti 31 në surën haqë, hunefen, e ilohit zotit, ose ajeti 5 të surja bejene, hunefen e ilohit. Kjo hanefe, është averzion, mu rebelu kunder trendit shumicës, kur ta prekin të drejten e natyrshmërisë. Ne kemi liju klerikët, preftët, hoxalarët, më na prejkë të drejta tona. Nëse ne këthejemi pak në historinë, në retrospektiv, e shohëm se hoxalarët ne kam prejkë të drejtat, ne kam thonë shteti nuk është për neve, shteti nuk është për neve, shteti është për qafira. Shkollimi nuk është për neve, shkollimi është për qafira. Beneficionit që a jep shteti nuk jam për neve, jam për qafira. Dhe më thonë, ato kanë prejkë të drejta tona legjitime.
Në Maqedoni ende i prekin dhe ende i mësojnë gjeneratat e reja se shteti nuk është i joni. Në shtet, ne nuk kemi kur gjon. Ne do të, kur ta gërvishmi kerin, kur ta kemi një konflikt në raport me njerës që ndodhin, do të me shku me thirë hoxën, se hoxëa është shëriati, hoxëa është ligji dhe është rejti. Pra fusha e tretë që e kemi bo kompromis në vetë, kur kush nuk le ka impunu me zë. Dhe e katërta, levizja në qarkullim. Dhe me thonë, me leviz, njeri leviz, ati futët edhe hijreti, emigracioni, banimi, me ndru banimin, edhe aty na o kam përzi. Ne, shqiptorët, e shkupit, i gjenërat e re nuk e mani men, asu nuk e maj men, se në kumlin 66, në 63, kur e dridhë toka, hoxalart ka njët një rol të rëndësishëm dhe shërbim slavizmit, mi thonë shqiptarve, mos me në ndihma prej qafirave, që janë ka vinë, në Shkopi, rrini ofër xhamijave, dhe mos undoni shumë. Dhe pas 63-të Shkupit i ndryshon demografia komplete. E keni qartë ajo? Kto janë katër fusha që nuk guxoni mi bë kompromis, po flas me Kur'an, kështu është, me 10 vjetër kështu është. Do me thonë, e para, mon e men, imoni o siguria, e dyta është liria. Privatësia jote, zgudzon kush më ta prek privatësin, e treta, e drejta për natyrshmëri, për tjetuar, për ceni barabart, mesin e barabart dhe para kushtetutës, para dinit shtetit. Dhe e kotër ta lëvizja, jam të lëviz me veturë, dhe ma gjenju përshëndes nga Shkupi, të më qëllë.